fëmijëve të moshës tone, një mesazh shoqeve, shokëve, mos me u dorëzu, me luftu për ëndrat e veta, apo? Po. Për shembull, dikush na shtati, ka qef me këndu, ka talent me këndu, po i vjen torp. Çfarë ju kishte thonë? Mos ju vjen kështë morre, pi kërkujt, se veç kështë kaloni ëndrat e juve. Bravo. Adin bëni qa dëni. Bravo. Jeta juve. Po, Brehan, shumë mirë e ki, bravo, të lumt. Është një prej këshillave që kretë kemi nevojë me ndëgju, kështu që po vjen për një 8 vjeçare. Merreni seriozisht, sepse Hana është një 8 vjeçare me ëndra të ndaja që po lufton.